Membrëmat e nderuar shikues të Radio Televizionit të Kosovës, mirë se vini në lajmet e fundit në RTK. Antarësimi i Kosovës në NATO me procedura të përshpejtuara për shkak të luftës në Ukrainë ka marrë vëmendjen serioze nga shteti ynë. Qeveria e Kosovës ka marrë vendim për formimin e grupit ndërinstitucional për integrim të Republikës së Kosovës në NATO. Kjo do të jetë edhe pjesa qendrore e magazinës për sonte. Do të flasim pas pak pikrisht për këtë temë me ish ushtarakun Fadil Hadrxhonaj për përgatitjet e Kosovës në aspektin ushtarak, si dhe me Zenon Halilin, profesor i shkencave politike, për aspektin politik të këtij procesi. Edhe sonte nuk do të mungojnë në ngjarje që shënuan ditën, por siç do natë ndjekim titujt kryesor në fillim të këtij edicioni. Rritën edhe më shumë smimet e naftës dhe produkteve të tjera në Kosovë, qeveria subvencionon bujqësit, presidentja Osmani i kërkon ndihmë BE-s. Formohet grupi ndërinstitucional për antarësimin e Kosovës në NATO, qeveria heq vizat për shtetasit e Ukrainës, krijohet fondi humanitar për Ukrainën. 14 ditë luftë në Ukrainë që nga fillimi agresionit rus vetëm në Mariupol janë vrarë rreth 1300 civilë. Shëba shprehë edhe njerë mbështetjen për sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Fillojmë tani më gjërësisht të ndëruar shikues magazinën lajmet e fundit në RTK. Qeveria ka marrë vendim për themelimin e grupit punuës ndër institucional për antarësimin e Kosovës në NATO. Gjithashtu, Kosova ka pizulluar vizat për shtetasit e Ukrainës, si dhe po shqyrton mundësin e krijimit të një fondi humanitar për Ukrainën. Mbledhjen e nisi duke folur për ndikimin e luftës Rusi-Ukrainë në ngritjen e çmimeve tek gjërat esenciale në vend. Kryeministri Albin Kurti tha se kur u vendosën sanksionet kundër agresionit rus, një kosto e tillë ishte e pashmangshme. Sanksionet e vendosura kanë prekur çmimet në pothuajse të gjithë sektorët e tjera. E për fatin tonë të keq, ne kemi varësi ndaj importit si në energji elektrike, sepse nuk kemi kapacitetet mjaftueshme të gjenerimit, si në naftë. Qeveria mori vendim për themelimin e grupit punues ndërinstitucional për antarësimin e Kosovës në NATO. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës sot ka propozuar dhe qeveria e ka miratuar formimin e grupit ndërinstitucional për integrimin e Republikës së Kosovës në NATO. Ky është një grup i cili përbëhet nga disa institucione. Duke shprehur gatishmëri që Kosova të pres 5000 refugjat nga Ukraina, qeveria mori vendim për pezullimin e regjimit të vizave për shtetasit e Ukrainës, si dhe mundësinë për hapjen e një fondi humanitar për këtë vend. Për të gjitha ata që kalojnë tranzit nëpër Kosovë dhe për të gjitha ata që duan të hyjnë në Kosovë, pezullohet regjimi i vizave. Në mbledhjen e 67, qeveria e Kosovës mori vendim që të filloj procedurat e blerjes së objekteve të ambasadave kosovare në Washington dhe Londër, si dhe për propozimin në kuvend rreth kandidatëve për kryetar dhe antar të organit shqyrtues të prokurimit. E me njëherë pas vendimi që ka marrë qeveria e Kosovës, është mbledhur në orët e mbrëmjes grupi punues për antarësimin e Kosovës në NATO, siç ka bërë të ditur shefja diplomacisë kosovare Donika Gërvalla, ajo ka kryesuar sonte mbledhjen e parë të grupit punues për antarësimin e vendit në Aleancën Veriatlantike. Gërvalla në një postim në Twitter ka shkruar se pas agresionit rus, epoka e re në Evropë kërkon një strategji të re për sigurimin e paqes. Partia Demokratike e Kosovës i ka bërë thirrje qeverisë së Kosovës që të shfrytëzojë momentin aktual dhe të aplikojë për antarësim në Këshillin e Evropës. Nënkryetarja e PDK-s Vlora Qitaku tha se tash është momenti bashkë ku Rusia, ndikimi së cilës deri tash e kishte lënë Kosovën jashtë këtij mekanizmi, është pezulluar për shkak të agresionit në Ukrainë. Gjithashtu PDK ka kërkuar nga qeveria e Kosovës që të rishikojë buxhetin dhe të shtojë edhe 100 milion euro për ushtrinë e vendit. Ndjekim në vazhdim një deklaratë nënkryetares së PDK-s. Për shkak të agresionit ndaj Ukrainës, Rusia është suspenduar nga Këshilli i Evropës. Dhe me këtë rast, Kosovës i është hapur një mundësi e re të cilën ne nuk duhet ta humbim. Përballë një kërcënimi të tillë të sigurisë evropiane, e cila fare lehtë mund të acënoj edhe Republikën e Kosovës,
Ne i kemi kërkuar qeverisë që më njëherë të rishikoj bugjetin për këtë vit, për të shtuar 100 milion euro për ushtrin. Në kuadrë të vizitës zyrtare në Strasburg, zëvendës kryeministri për integrim evropian, zhvillim dhe dialog Besnik Bislimi zhvilloi një takim me zëvendës sekretar në Këshillit e Evropës, Bjorn Berzh. Zoti Berzh, mirëpriti vendimet dhe qëndrimet e qeverisë Republikës së Kosovës mbi konfliktin në Ukrainë dhe gjithashtu për afrimin e plot të politikës e jashtme të Kosovës me atë të BE-s. U riafirmua rëndësia që Bashkëpunimi i Kosovës dhe Këshillit të Evropës të vazhdoj intensivisht si pjesë e Komisionit të Venedikut, Bankës së Këshillit të Evropës së Kuvendit dhe komunave. Të dyja palët u pajtuan se Evropa duhet të jetë bashkuar jo vetëm në çështjen e Ukrainës, por edhe në çështjet e tjera të cilat ndërlidhen edhe me Ballkanin Perëndimor. Në takim u diskutua edhe mbi aplikimin e Kosovës për marrjen e statusit të vendit kandidat për integrimin në Bashkimin Evropian. Zotri Berzh mirëpriti iniciativën e Kosovës për aplikim për antarësim në Këshillin e Evropës. Zëvendës ndimës sekretari i shtetit dhe përfaqësuesi special për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka shprehur përkushtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të mbështetur plotësisht sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Gjatë takimit me ministrin e brendshëm Gjelal Sveçla, Escobar shprehu mirënjohjen e thellë për qëndrimin e Kosovës në mbështetje të Ukrainës, përderisa janë pajtuar që të intensifikojnë bashkëpunimin drejt sundimit të ligjit në Kosovë dhe stabilitetit në rajon, si dhe unitetin për një përfundim paqësor të luftës në Ukrainë. Ministri Sveçla e ka njoftuar po ashtu për arritjet në fushën e luftimit të krimit dhe korrupsionit si dhe terrorizmit dhe nevojën e bashkëpunimit të ngushtë për stabilitet afatgjatë në rajon dhe më gjerë. Forcat ruse kanë bombarduar spitalin në qytetin Mariupol në jug të Ukrainës. Sipas disa raporteve janë lënduar të paktën 16 persona. E nesër në Turqi do të takohen dy ministrat e jashtëm të palëve ndërluftuese. Forcat ruse e kanë bombarduar dhe shkatëruar spitalin e fëmijëve, si dhe është goditur edhe materniteti në qytetin e rrethuar jugor Mariupol të Ukrainës. Të lënduarit nga këto spitale janë evakuar dhe janë dërguar në një spital tjetër në afërsi. Këtë e ka konfirmuar për rrjetin BBC zëvendëskryetari i Mariupolit Serhi Orlov. Pamjen nga spitali i shkatruar ka postuar edhe presidenti Volodymyr Zelenski, duke thënë se njerëz dhe fëmijë ndodhen në rrënoja. Edhe sa gjatë bota do të jetë bashkëpunëtore duke e injoruar terrorin, ka shkruar Zelenski. Kreu i organizatës botërore të shëndetësisë, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ka thënë se kjo organizat i ka konfirmuar 18 sulme ndaj objekteve shëndetësore, punëtorve shëndetësor dhe ambulancave, përfshirë edhe 10 viktima dhe 16 të lënduar. Dërsa Rusia dhe Ukraina ishin pajtuar për një armë pushim 12 orësh në 6 qytetet të vendit me qëllim të lejimit të civileve që të largohen, në mesin e të cilve ishte edhe qyteti Mariupol. Mësohet se në periferi të Kievit, evakuimi i civileve është pezulluar. Në një zhvillim tjetër, Gjermania ka thënë se nuk do të dërgoj aeroplanët luftarak në Ukrainë, pasi Shtetet e Bashkuara nuk pranuan ofertën e Polonisë për transferimin e aeroplanëve të saj të llojit MiG-29 në Ukrainë përmes bazës amerikane në Gjermani. Pas para lajmërimeve për një takim të mundshëm të ministrave të jashtëm të Rusisë dhe Ukrainës në Turqi ditën e enjte, kjo tani më është konfirmuar. Organizata e Kombeve të Bashkuara, Komisariati i Lartë për të Drejtat e Njeriut, ka njoftuar se që nga ndërhyrja në Ukrainë janë vrarë të paktën 516 persona, ndërsa 908 civil janë lënduar. Sanksionet kundër Rusisë vazhdojnë të godasin vendin dhe sipas disa informatave, Rusia shumë shpejt nuk do të jetë në gjendje të paguaj borgjin, prandaj falimentimi është i pashmangshëm. Në gjendje të rëndë, por deri diku të menaxhueshme, janë disa komunat të Ukrainës. Në një konferencë online me media ndërkombëtare të kryetarëve të komunave të goditura nga lufta ku pjesëmarrëse ishte edhe RTK-ja, ata thanë se civilët kanë nevojë për çdo ndihmë. Sërish ukrainasit kërkojnë bllokim të hapësirës ajrore ukrainase që avionët rus të mos mund të bombardojnë. 1170 civil janë vrarë nga forcat ruse rrugëve të qytetit Mariupol në Ukrainë.
Vetëm të mërkurën janë varrosur një herësh 47 viktima civile, rreth 3000 foshnja kanë mbetur pa ushqim. Të dhëna të paraqiten nga kryetaret e 13 komunave dhe rajoneve të Ukrainës në një konferencë online me media ndërkombëtare, mes të cilave ishte edhe RTK. Qyteti Kharkivit është po granatohet masivisht nga trupat ruse, sigurisht e dini që Kharkivi ka pësuar sulme të rënda. Ata ka një kërkesë urgjente. Tani po i bashkohëm kolegëve të mi me lutjen, me kërkesën tonë për të ndaluar hapësirën ajrore. Nga 23.7 milion banor, 77.8 janë Ukrainës, 17.3 janë Rus, e pjesa tjetër janë Bielorus, Moldav, Bulgar, Tatar, Hungareze të tjerë. RTK pyeti për këtë çështje. Cili është reagimi i rusëve në Ukrainë? I janë bashkangjitur ushtrisë ruse, apo asaj ukrainase, apo janë refugjat si ukrainasit e tjerë? Ata deklaruan se edhe ruset e Ukrainës, sikurse vetë ukrainasit, janë në një vijë me Kievin zyrtar dhe të gjithë pombrojnë atë dhëun e tyre. Jemi qytet shumë etnik, kemi rus të Ukrainës, kemi grek etnik, kemi armen, shumë martesat të përzira, por të gjithë janë Ukrainas, pa marë parasyshë gjuhën që flasim. Kryetaret e 13 komunave të Ukrainës dhe rajoneve të saj që janë në sulmin e forcave ruse, thanë se janë në rrëthim, se nuk kanë ndihma, ushqimet e ilaçet po mbarojnë, kurse ruset nuk po lejojnë as varrimin e të vrarve. Si që ju njoftuam në fillim të ndëruar shikues, sonte në kuadrët e emisionit Biseda, do të flasim pikrisht për vendimin e sotëm të qeverisë së Kosovës, lidhur me formimin e grupit punues për antarësimin e Kosovës në NATO. Pra bazuar në zhvillimet e javëve të fundit në Ukrainë, pas agresionit rus, qeveria mori vendim për të krijuar themelimin e grupit punues ndërinstitucional për integrimin e Kosovës në NATO. Por, a mund të ndodhë shpejt kjo? A është e gatshme Kosova dhe cilat janë procedura që duhet ndjekur? Do të flasim në një lidhje të drejt për drejt me Skype me Fadil Hadrxhonaj, general në pension i Forcës së Sigurisë së Kosovës. Zotri Hadrxhonaj, mirë mbrëma dhe faleminderit për kohën. Mirë mbrëma. Si e vlerësoni vendimin e sotëm të qeverisë së Kosovës për formimin e grupit ndërinstitucional për integrim në NATO? Kujtoj që është një vendim i drejtë dhe një vendim shumë i duhur në kohën në për cilën po kalojmë. Vetëm Kosova rajoni, por në aspektin e përgjithshëm. Marë parasysh se tani kemi një luftë të hapur, një agresion të Rusisë mbi Ukrainën, dhe rrethonat të tëtë në aspektin global edhe po ndryshojë përfshi edhe aspektin rajonal edhe vetëve edhe në Kosovë. Vendimi i qeverisë për të përshpejtu procesin integrimit apo krijimit të komitetit ndërministror për integrim të Kosovës në NATO është vendim i qëllum, por megjithatë unë kujtoj se duhet të merren disa hapa paraprak dhe pres që ky ekip apo jo vetëm, por që të gjithë përfshi edhe leadershipin institucional shtetëror, po edhe leadershipin e partive opozitore, por edhe të tjerët, shoqinë civile, duhet të jemi shumë më aktiv dhe duhet të jemi, themi ashtu kushtimisht, në një ofanzivë diplomatike dhe të shfrytëzojmë momentumin në cilin gjendëm që të përshpejtojmë procesin integrimit Kosovës në NATO. Ne duhet të kalojmë në për disa faza, do të ishte shumë e domosdoshme që të integrojmë në iniciativa trajnore, si që është SBO Adriatiku 5, ku janë shtetit e rajonit antore të këso iniciative, që të morim statusin dhe të jemi antore të këso iniciative, po edhe në mekanizma tjerë, të sigurisë qoftë rajonal, po edhe naturisht edhe integrimi NATO. Ky është synim, objektiv strategjik, kujtoj jo vetëm i qeverisë aktuale, po i qëmoti, identifikum se Kosova si shteti pavarur e integruar në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Zotria Hadrxhonaj, duke ditur edhe të kaluarën tënde ushtarake, e di shumë mirë që i dini në detaje se si shkojnë këto rrugtime, ndoshta
të vështira për Kosovën, por si që thate edhe ju, do të shfryzuar momentumin. Mund të na flisni pak si funksionon NATO-ja dhe si merren vendimet brenda NATO-s, në mënyrë që edhe shikuesit ta kenë të qartë se a mund të ndodhë shpejt kjo? Unë nuk presë se do të ndodhë shpejt, ashtu si që nuk du të jemi edhe ne aq ambicioz që të kjo ndodhë aq shpejt. Ne do të dëshërim që këtë vit apo vitin tjetër ndodhë, gjë që nuk besoj se do të ndodhë mrena vitit apo dhe vitit tjetër, do të merë ku pak më shumë, sepse janë 4 shtete antore të NATO-s, të cilat nuk e njojnë Kosovën si shtet i pavor dhe sovran. Dhe vetë vendimet në NATO merren nga struktura civile, ku është selia qendrore e NATO-s, e cila ku janë të përfaqësuara delegacionet e shteteve përfaqësuese të NATO-s, përfshi edhe shtetet që së njohin Kosovën, dhe vendimorja do të thotë është me konsenzus dhe cili do shtet, ta zonë Spanja, Rumania, apo Slovakia, që, apo Greqia, cilat nuk e njohin Kosovën si shteti pavor, mund të pengojnë procesin. Mirë po si që thash dhe më herët, me një diplomaci kushtimisht themi agresive, ku do të investon, do të duhet shteti të investon të shumë, në këtë moment që do duhet ishin leadershipi politik, po edhe një pjesë e leadershipit ushtarak aktiv, do duhet ishin kudo në përqendrat e vendimorjes dhe të lobonin për shpejtimin e procesit integrim, marë parasysh situatën në cilën gjindet sot Evropa, sidomos po edhe vetë rajoni. Aty vendimet merren në tek struktura civile, e cila është vendimorse, merren do të thotë me përfaqësuesit për hershëm cilët janë në selinë qendrore të NATO-s në Bruxelles. Zotëria Adrgjona, nëse kemi parasysh këtë që sa po e thatë që këtë vit jo se jo, por ndoshta as vitin tjetër, a mund t'i bije kjo që jemi ngutur pak, jemi rëmbyer duke dashur ta shfrytëzojmë si shtet situatën aktuale në Ukrainë? Po nuk besoj që jemi ngutur rëmbyrë, sepse kjo është një që nga presidenti Rugova, i cili moti e ka deklaru se ne do të jemi shteti pavarur, integruar në bashkimin e Evropian dhe në NATO, do të thotë është një koncept apo një strategji nacionale, e cila nuk ka lindë sot, por është me shumë që nga fillimi i synimeve tona për shtet dhe pavarësi. Nuk mundemi besoj që kjo të ndodhë aq shpejt për arsye se NATO-ja ka një plan veprimit për antarësim. Dhe plani veprimit për antarësim, fillimisht ne do duhet ta marrim plani veprimit për antarësim, ku do ta kishim këshillvënien dhe mbështetjen e NATO-s për hopat cilat duhet ndjekim ne në aspektin e integrimit. Ne dimë se NATO-ja është organizatë politiko-ushtaroke, nuk është do më thonë vetëm se ushtaroke, sepse jam i bindu se po të vore vetëm nga zhvillimet dhe progresi në FSK, ne vërtet do të shumë shpejt do të kishim arritë të jemi edhe pjesë e NATO-s. Mirë po në të aspekt, janë aspekte politike. Besoj që po më dëgjoni, pikërisht sa herë përmendet NATO-ja, mendohet për FSK-n, e cila duhet të bëhet pjesë e kësaj aleance. Por sa janë kapacitetet e FSK-s për të kontribuar në paqe në këtë situatë, duke marrë parasysh planin gjithë përfshirës së tranzicionit, ku është FSK sot në realizimin e këtij plani sipas fazave? Po gjithsesi, ne kur flitet për NATO, ne mendojmë vetëm në strukturat armatosura dhe ne në Kosovë, në përgjithësi, kurse në Kosovë në FSK. Unë e thashe dhe më përpora sepse se NATO e është organizat politiko ushtarak, e vendimet i merë politika, dhe të thëtë, kurse komiteti ushtarak i merë vendimet e aspektit ushtarak operacional e të tjera të NATO-s. FSK-ja është në avantajë, sepse krasu me gjitha vendet e rajonit. FSK-ja gjithë ndërtimin e saj dhe zhvillimin e saj deri në sot e ka bazu në konceptet dhe standardet e NATO-s. Përfshi arsimimin, stërvitjet, edukim, pajisjet, infrastrukturën dhe gjitha i ka dhe tëtë që janë në përputhshmëri të plotë dhe në ndërvesh veproshmëri të plotë, që pajisjet, që personeli me NATO-n. Dhe tëtë FSK-ja ka bo një progres tjerëzakonshëm dhe vazhdojnë punoj shumë në drejtim, mirë po me gjitha të Plani 10 vjeqor, nuk do të thotë që neve duhet të ndërpresim atë plan. Mund të përshpejtohet, por janë shkuaqet objektive, se FSK-ja që tjetë pjesë e NATO-s edhe këj komponenti ushtarak, si po themi, duhet të përmbush disa para kushte,
themelore që janë, do të thotë, aspekti ligjor, aspekti legal që duhet të përmbushet, buxheti i FSK-s që duhet jetë, sikur se kanë edhe shtetet tjera në raport me GDP-n apo bruto produktin vendor, natyrisht atë janë edhe personeli, pajisjet dhe komanda, kontroli janë një kombinim atje që thuhet C3-shi, komanda, kontroli, ndërlidhja të tjera, apo përfshi edhe C4-shi. Kështu që, sa do që ne donim, brenda natës nuk mund të arrinim këto kapacitete, sepse FSK ende nuk ka shpall as kapacitetet fillestore operacionale, që temi kapacitetet para operacionale që do duhej, do t'i viti nështë edhe që të arrieshet. Kështu që, morë për bosë, e thash edhe më heret, ajo që varet për FSK-s, jam i bindun që do të arri, sa do që të përshpejtohet procesi i zhvillimit, ngritjes dhe arritjes kapacitetet flota të operacionale të FSK-s, por varet se janë edhe disa aspekte të tjera, politike, ekonomike, burimet e mbrojtjes, e të tjera, siguria, aspektet ligjore, buxheti, si që thash më heret, që nuk varen nga FSK-ja dhe leadershipi i FSK-s. Unë që do të përgjeroja dhe rekomandoja, përveç këti komitetit, cilën zyrtarisht e ka ngritë sot qeveria Kosovës që është për të përshëndetur dhe respektuar, do duhet të angazhohen edhe të tjerë njerëz në aspektin e lobimit, që ofë mekanizmat që ekzistojnë jashtë, diplomaci që i kemi jashtë, ne kemi një përfaqësues në ambasadën në Brukseli, cili është për ndërlidhje apo koordinim me NATO-n, por duhet që të përdorim të gjitha resurset, miqtë tonë, koordinim ngushtë me ta, që të lobojmë për atyne dhe të marrim mbështetjen e tyre që sa më shpejt të futemi në partneritetin për të marrim statusin e antarit të rajonal të APS-s, Adriatikut 5, pastaj partneritetit për poshtë dhe kështu të vazhdohet tutje me integrimin e plotë në NATO. Nuk besoj që është rrugë e lehtë, asnjë shtet me marrë shembuj të shteteve të tjera e dim se sa gjatë kanë ecë, se sa shumë odosh që të arrinë, qoftë Kroacia, Macedonia, Shqipëria, po edhe vetë Mali i Zi, kurse Bosnia vetëm se është pjesë e planit të veprimit për integrim, apo për antarësim, që e neve nuk jemi pjesë asnjë mekanizmi deri më tani. Zotëria Dërgjonaj, marë për asysh faktin që krejt këtë diskutimin për antarësimin e Kosovës në NATO ka ardhur për shkak të zhvillimeve ose për shkak të luftës në Ukrainë dhe mundësisë destabilizimit të situatës edhe në Ballkan me theks të veçantë në Kosovë dhe Bosnjë Hercegovinë për shkak të situatës me serbët në Kosovë në pjesën veriore, sigurisht. A mendoni që ka rrezik ose a rrezikohet siguria dhe stabiliteti në Kosovë pas këtyre zhvillimeve, nëse kemi parasysh faktin që në Kosovë faktori kryesor për ruajtjen e sigurisë dhe kufive të Kosovës është NATO-ja? Është vërtet që në Kosovë veprojnë dy mekanizmat e NATO-s. Praktikisht është KFOR-i, si forcë e NATO-s, me mandat si pas rezolutës 2044 që lambron e kufit dhe integritetin teritorial të Kosovës dhe paqen. Në mision e ka dhe paqe në rajon. Me gjithat edhe kemi një ekip e cila është e NATO-s, pashtu në kuadrët e Ministrisë Mbrojtjes, që quhet NALT, apo ekipa e NATO-s, këshillëdhënëse e NATO-s, ndërlidhëse dhe këshillëdhënëse e NATO-s, të cilën mbështesin dhe ndihmojnë në procesin e logjistikës, prokurimit, financave dhe proceset tjera, por nuk lëshohen edhe shumë në aspektet e përgatitjes për pajisje dhe profesionalizimin praktik të pjestarëve të FSK-s. Këto dy mekanizma i kanë dhe të misionet dhe detyrat e ndora. A dhe të ketë rrezik, për shpejtimi procesit është momentumi kujtaj si duhet të mbështesin që të gjithë, përfshi edhe ekspert që në gjithë në Kosovë, nuk duhet të jenë gjithë vetëm antarët apo pjestarët e këti, e thash edhe ma herët, këti komiteti apo këti grupi punus dërë institucional, po du të shfrytëzohen edhe gjithë këto OEQ-t, njerëzit ekspertët e fushës, dhe të jepet mundësia që të kontribojnë. Ne du të jemi unik dhe bashkë që të gjithë, pozit dhe opozit, dhe gjithë se cili konsiderohet që mund të jam do një kontribut në këtë drejtim, du të jetë aktiv në këtë fazë dhe të mbështes Kosovën në procesit e soja integruse. A ka rrezik?
që destabilizohet rajoni, natyrisht që ka rrezik. Edhe rreziku ka qenë, nuk është i tanishëm, rreziku ka qenë permanent, ne e dimë mirë se i kemi pa definuar statusin, Serbia nuk e njeh Kosovën, dhe mos njohja nga Serbia dhe të afektoj edhe integrimin vetë edhe në NATO, të jemi të sinqerë në këtë drejtim, dhe natyrisht që kërcënohet edhe siguria, qoftë në Bosnë, qoftë në Kosovë. Nuk e shoh si alarmonte për luftë, nuk duhet të ngrisim alarmin se nuk jemi në gjendje lufte dhe nuk jemi asë në situatë të rrezikut të drejtë për drejtë për luftë. Pa duhet të punojmë në drejtim dhe të përgatitemi, të kemi mekanizmat tonë, natyrisht që duhet. Jam i bindur se po që se do të vije hipotetikisht që nuk besoj, prapë se prapë, tani për tani, se nuk e dim se si do të përshkallëzoj situata me tutje dhe si do të rrjedhin zhvillimet atje edhe në Ukrainë dhe me tutje në për shtetet fëqinje që janë pjesë e NATO-s dhe kufizuar në Ukrainën që mund të eskaloj situata lehtë. Pavarësisht kësaj, ne duhet jemi të gatshëm sepse në vit parë dhe mbrojtjen e Kosovës duhet ta bëjmë neve vetë. Nuk do të presim se në vitin e parë do të vendosen trupat e NATO-s të cilët do të bëhen barikat që ta mbrojnë Kosovën përderisa ne jemi këtu. Prandaj duke pot, para sushtetit duhet të marim rolin primar vetë, kurse ndimin dhe mbështetjen natyresht dhe koordinimin duhet ta kemi për herë më letë. Zotë Jadër Gjona, ju falenderojmë shumë për këtë analizë dhe për këto mendime tuaja sa i përket kësaj teme mjaft për foljur këtyre ditëve në Kosovë. Shumë faleminderit që ishit me ne. Faleminderit edhe për jush, natën e mirë. Për mundësinë e antarësimit të Kosovës në NATO me procedurat të përshpejtuara, por edhe në mekanizmat të tjerë, do të flasim tani edhe me profesorin universitar Zenon Halili, të cilin e kemi në një lidhje të drejt për drejt. Mirëmbrëma, profesor, dhe faleminderit që na u bashkove në lajmet e fundit. Mirëmbrëma, përshëndetje për ju. Formimi i grupit ndër institucional për integrimin e Kosovës në NATO, profesor, duket që i ka dhënë një sqasje edhe më serioze kësaj çështje. Si e shihni ju këtë proces dhe a mund të ketë diçka konkrete në këtë aspekt, apo po mendoni se është një rrëmbim e institucioneve të Kosovës me arsyetimin që mund të shfrytëzohet situata në Ukrainë? Unë besoj që veprimi i sotëm i qeverisë Kosovës, pra është një hap jashtëzakonisht i mirë, duke e pas parasysh situatën aktuale që la mbretëron pas invazionit rus në Ukrainë. Natyrisht që edhe rajoni i Ballkanit nuk është e pa rrezik sepse Serbia është aliate drejt për drejt e Rusisë dhe kjo dëshmoj edhe mosgatishmëria e saj për të vendosur sanksione ndaj Federatës Ruse. Natyrisht që mund të ketë edhe shërbime sekrete të implikuara të cilat do të punojnë vazhdimisht për ta destabilizuar rajonin sepse është një rajon gjeopolitik ndaj cilit ka pas vazhdimisht qëllime kontrolli Federata Ruse dhe natyrisht që nuk përjashtohet mundësia, prandaj duke e pasur situatën emergjente çfarë kemi, duke e pasur parasysh këtë situatë, mendoj që qeveria e Kosovës ka vepruar mirë dhe besoj që ka vepruar edhe në bashkëpunim me aleatët tonë më të besueshëm, të cilët kanë punuar afërsisht me neve për lirinë, pavarësinë dhe shtet ndërtimin e Kosovës. Rruga e antarësimit NATO kërkon procedura të gjata. Ndoshta po ta fillonim tash me procedura të rregulla do të merrte ndoshta 5 vite për antarësim, por duke e pas parasysh situatën aktuale unë shpresoj që në një moment të caktuar shtetet e NATO-s do të pajtohen pra bashkë me shtetet e bashkuara të Amerikës që ta pranojnë Kosovën me procedura të shpejta në Aleancën Euroatlantike sepse është një situatë dramatike. Dhe liderët evropian edhe liderët amerikan nuk duhet befasohen me veprimet e Putinit sepse e njohin një kohë të gjatin, e njohin personalitetin e tij dhe veprimet e tij. Prandaj nuk besoj që jemi ngutur, por kjo iniciativa që mirë nuk duhet lihet në letër, por të mënyrë të vazhdojmë me lobimin, sidomos përfaqësuesi i Kosovës në NATO, në ambasadën tonë në Bruxelles dhe natyrisht edhe ai ambasadës tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të jenë aktiv sa më shpejt që të lobojnë të institucionet e nevojshme për me mujtë mi dhonë një mbështetje të duhur kësaj iniciative që po e thëmë edhe njërë është mjaft të qelluar. Profesor, a ka kohë për lobim dhe a mendoni që mund të bëhet
me një lobim të shpejt, një gjë e tillë, nëse kemi parasysh këto procedura që i përmendet? Unë po e them që merë kohë shumë antarësimi i rregullt, por po besoj se tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuara që rajoni i Ballkanit mos të trazohet, dhe besoj që do të bëhet një trysni e madhe që Kosova dhe Serbia të përfundojnë një marrëveshje përfundimtare, dhe pastaj të kemi njohjen e Kosovës edhe nga 5 vendet Bashkimit Evropian dhe 4 që janë anëtarët NATO-s, dhe pastaj besoj që nëse kemi një marrëveshje shpejt mes Kosovës dhe Shqipërisë, është i mundshëm edhe antarësimi i Kosovës në NATO me procedura të shpejta. Unë mendoj kështu. Profesor, e dëgjuam edhe më herët generalin pension, zotri Adër Gjonaj, i cili tha që nuk ka gjasë atë ndodhë këtë vit, edhe nëse nisin këto procedurat të përshpejtuara, madjeja ishte skeptik që ndodhë edhe në vitin tjetër. Sa e një optimist që mund të zgjasë më pak jo? Une shpresoj që nëse Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe aleatët e tonë perëndimore kanë seriozisht për ta mbështetur Kosovën për antarësim në NATO, kjo mund të bëhet, sepse procedurat mujtë të i kalohen, por unë besoj që do të bëhet, po e ripërsëris edhe janë një trysni, një presion ndaj Kosovës dhe Beogradit zyrtar që të ketë një marrëveshje përfundimtare, sepse kjo do t'i hapte rrugë pranimit të Kosovës nga 4 vende antare të NATO-s dhe Kipra që është antare e Bashkimit Evropian, po ashtu. Pra është e mundshme nëse fuqit, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e Bashkimit Evropian dhe antare të NATO-s e kanë seriozisht, pra sepse rreziku është permanent. Une e di se ushtaroku Adër Gjonaj ka një përvojt madhe në fushën e sigurisë, por rrethonat politike aktuale nuk lejnë më pas shumë besim që Putini në përmes Serbisë dhe aleatëve tyre do diku në Bosnjë dhe instrumente tjera që mund t'i ketë në teren për ta destabilizuar rajonin, nuk paraqet rrezik për Kosovën, dhe natyrisht që gjeopolitika e Ballkanit është shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po shihet se ajo ka tash një interesim të shtuar që të merret me Ballkanin dhe natyrisht edhe me Kosovën, sepse dini investimin që e kanë bërë ato për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës dhe për shtetëndërtimin. A jemi gati, profesor, për antarësim në NATO, apo mendoni që ky formimi i grupit ndërinstitucional për këtë proces është më shumë se një lloj far presioni, se sa që në fakt mund të jemi të gatshëm për të antarësuar në NATO? Po, natyrisht ajo që lybet me nenin 10 për themelimin, kur o themelua Aliancë Atlantikë, dhe më NATO-ja, ne i kemi përmbushur të themi ato kushte, sepse Kosova e promovon lirin, demokracin, pavarësia Kosovës ka të regu që është e arsyshme për stabilitetin e rajonit, dhe duke i pas parasysh këto rrethona dhe rrethonat aktuale, mendoj që i plëcojmë kushtet për më shku me procedurat shpejtura. Ata është edhe në pillen që po të aplikonim tani, rruga do të ishte bukur e gjatë, nëse shkuim me procedurat rregullta, do të i mërë të nështë apej 5 dhe në 7 vjetë, sepse vendimet në ato mirën me konsensus dhe ato vendimet duhet të një të ratifikohen nga parlamentet e gjitha vende vantare, pra është një procedurë shpejt, pra unë po mendoj dhe po shpresoj që Qeveria e Kosovës po bën një presion, por po shpresoj që edhe dikush tërthurazi i ka thonë që të veprojnë më shpejt, sepse nga njëherë për të kërkuar ndihmë për dikujnë, si që janë alatë tonë ma besnik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra duhet të jemi të koordinum zakonisht me ta, dhe besoj edhe shpresoj se këtu ka pas një koordinim në atë drejtim. Profesor, tashmë po dihet edhe ideja për antarësimin e Kosovës në NATO që ka ardhur si nevojë për shkak të luftës në Ukrainë, e cila po vazhdon pavarësisht sanksioneve të vendosura nga Bashkësia Ndërkombëtare për Federatën Ruse. Njëra ndër më të rënda sanksione ishte vendimi i presidentit Biden për ndaljen e importit të naftës dhe gazit, si dhe thëngjillit rus. Si mendoni se do të ndikojë kjo situatë në politikën ndërkombëtare dhe relacionet mes shteteve? Po e tani vendimi i Presidentit Biden është pak ma i letë për Shtetet e Bashkuarat Amerikës, sepse ato jënë të varërat 8-10%, ju as 10%, mendaj 8% për produkte që vinë nga nafta e importuar nga Rusia, mirë po ma të
goditura do të jenë vendet e Bashkimit Evropian, të cilët ju nevojitet gazi rus për domethënë për nevojat e veta dhe natyrisht se ka rrezik se këtu të ketë pak një presion, por megjithatë kësaj rrodhe shihet se bashkësia ndërkombëtare e prirur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Unioni Evropian dhe aleatët perëndimor janë të gatshëm që të jenë unik në këtë përballje me agresionin e Rusisë ndaj Ukrainës, sepse kjo nuk është vetëm një luftë ndaj Ukrainës, por është edhe një luftë ndaj shteteve paqëndrueshme, lirisë dhe demokracisë, dhe natyrisht që këtu me gjitha sakrificat që duhet i bëjnë edhe shtetet evropiane, edhe qytetarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, besoj që do të kemi sukses në këtë drejtim. Tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bisedojnë edhe me Venezuelën, pra një prodhuese mjaft e madhe e naftës dhe derivateve të saj, që të kenë një bashkëpunim në këtë drejtim. Edhe Emiratet e Bashkuara sot mendoj që dhanë sinjale që janë të interesuara dhe do të bashkëpunojnë me shtetet e OPEC-ut për të bindur ato që të prodhojnë më shumë naftë, që më të shkaktohet një krizë pra e madhe në tregun global, dhe po shpresoj që do të kalohet edhe ky presion, por ja vlen sakrifica për një situatë çfarë po mbreton një situatë të mërshme pra në Ukrainë. Profesor, ju falenderojmë shumë për kohën dhe për analizën që i bëtë kësaj teme përkësisht antarësimit të Kosovës në NATO dhe sankcioneve të vendosura nga prezidenti Biden dhe shtetet e tjera për Rusinë pas agresionit të saj në Ukrainë. Falenderoj, shpresoj se do të kemi rastin edhe në emisionet e tjera lajmet e fundit të jemi prap bashk. Falenderoj, dhe artën ishte knaqësi, natën e mirë, shihje mirë atje. Natën e mirë. Do të vazhdojmë të nderuar shikues edicionin lajmet e fundit, do të shkputemi nga zhvillimet në Ukrainë dhe mundësia antarësimit të NATO, të Kosovës në NATO me procedurat përshpejtuara për të vazhduar tutje me një temë tjetër e cila është bërë shqetësim i madh për qytetarët e Kosovës. Fjala është për rritjen e çmimeve. Vaji pra është njëri nga produktet bazë, çmimi i të cilit është ngritur dukshëm ditëve të fundit. Në orët e mbrëmjes, në shumë markete është parë një interesim më i shtuar i qytetarëve për të furnizuar me këtë produkt. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Valeta Shala, e cila do të na njoftoj më shumë rreth kësaj situate. Valeta, mirëmbrëma, na trego ku gjendesh aktualisht dhe çfarë na sjell nga atje. Po, përshëndetje Johana për juve në studio dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Pra, po paraqitemi drejt për drejt në fush Kosovë, pra për një shqetësim që tashmë që nga dita e djeshme e ka kapluar ndësha qytetarët e Kosovës, veçanërisht qytetarët e fush Kosovës, ku ja kanë mësyer pra marketeve për të furnizuar me produkte të bazë, sikurse siç thatë është një nga ata, pra është edhe vaji. Unë personalisht do thotë pak minuta ndësha me herët isha këtu në njërën prej pikave do thotë furnizuese, ku aja qka me ransy, nëse më thejmë i kështu, është në disa rafte pra mungojnë produktet bazë, si që është vaji, dhe në diskutim e si për me një nga punëtoret e këti marketi, pra e kam pyetur se ku që ndram, pra si është kjo situatë, dhe thëtë pse në raftet mungojnë këto produkte si që është vaji, dhe në diskutim e si për tha që pra mungon vaj për shkak të kërkesave të larta nga qytetarët, pra për shkak të fluksit që tashmë ndoshta është një panik i shtuar për shkak të ngritjes e çmimeve të kohëve të fundit, dhe sigurisht që ja kanë mësyr pra për të furnizuar me këto produkte dhe për të siguruar ndoshta me gjatë me çmimin aktual, për shkak se ndoshta mund të mendojnë që mund të ngritën çmimet dita ditës, siç edhe po ndodh pra në vendin tonë, që përveç pra ngritjes së çmimeve të produkteve bazë, kemi edhe ngritje të çmimeve të edhe të naftës edhe produkteve tjera, dhe me gjithë kjo ka ndikuar që këta qytetarë pra të furnizohen më shumë dhe të sigurojnë pra këto produkte. Ndoshta situatë pra të ngjajshëm kishëm edhe në kohën e pandemisë, ku u mbyllën dhe
është vrerë ky panik, do thot për të siguruar këto produkte dhe këto ushqime që janë bazë, do thot për jetën tonë. Dhe pikërisht pra që nga dita e djeshëm është vrerë edhe një fluks i shtuar në përmarketet e Kosovës, të cilet sigurojnë pra këto produkte. Kaq fillimisht nga kjo linje e drejt për drejt, pra në këto orë të vona, si që mund të shohëm edhe një prej marketeve tash më veç ka përfunduar orarin zyrtar, ne nuk kemi arritur të bashkë bisedojnë me ndonjerin prej menaxherëve për të na sqaruar ndoshta këtë situatë dhe për të na treguar paka shumë se për fluksin e qytetarëve dhe shqetësimet e tyre, por me siguri dhe sipas informacioneve këto pika në bashkërendim edhe me pika tjera të marketeve, do thot, të Kosovës një farforme janë marrë vesh që mos të prononcohen ndoshta për media dhe mos na lejohet shumë të xhirojmë brenda këtyre hapësirave për të parë. Nganjëherë pamjet flasin shumë më shumë se ne, derisa ju po tregonit për gjendjen që e keni parë në marketet e fush Kosovës, ne dhe shikuesit i pam disa pamje që ti na i ke sjellur pikrisht raftet e zbrazura tek vendi që është i ndarë për produktin e vajit, por ishte edhe çmimi i lartë, 1 litër vaj 2,33 €, nëse nuk gaboj. Kështu i kishim në pamjet që na i ka sjell Valeta. Ne të falenderojmë shumë Valeta që dole në këtë orë të vona për të sjell lajmin e fundit për shikuesit RTK-s. E pos çmimeve të larta të vajit dhe produkteve të tjera, qytetarët e Kosovës vazhdon të shqetësoj edhe ngritja e çmimit të derivateve të naftës. Me gjitha të kryetari shoqatës e naftetarve, Fadel Iberiani, ka bërë të ditur për emisionin RTK Prime se çmimi i naftës në Berës ka shënuar rënje, dërisa ka pohuar se ka rrezik që në Kosovë të ketë edhe mungesë të naftës nëse vazhdon lufta në Ukrainë. Ndjekim një deklaratë të tij. Sa i përket çmimit të derivateve, dihet se derivatet çmimin e përcakton Berza dhe organizata prodhuese OPEC. Sa i përket sot, është një lajm i mirë, sepse kemi zbritje të çmimit të derivateve në Berz. Sot, në $1,500 ka qenë një ton derivat, do të thot, për $1,500 ka zbrit në $1,270, do të thot, $130 kemi zbritje, ku kjo zbritje që është mirë se ardhën për të gjithë. Sa i përket se a do të ketë derivatet mjaftueshme apo jo, unë mund të themi se të gjitha shtetet në regjion dhe tërboden është në krizë sa i përket këti produkti. Për momentin, Kosovë nuk është krizë e madhe, po që ose vazhdojnë lufta, do të ketë krizë. Qeveria Kosovës parashe 50 milion euro për subvencione në buqësi, 5 milion prej tyre për naftën e fermerve. Kryeministri Kurti e Ministri i Buqësis Faton Peci ka njoftuar se buqëve e fermerve përveç subvencionimit me derivate do të hiqet edhe akciza e naftës. Përveç kësaj, shefi i ekzekutivit ka theksuar se Kosova ka rezervat millit e grurit dhe nuk ka nevoja për panik nga se Kosova nuk e ka të vetme në rrugë të furnizimit Serbin dhe Rusin. Edhe shoqata e mullisëve të Kosovës ka bërë të ditur se Kosova ka mjell të gatshëm edhe për 3 muaj të ardhshëm. Konstatuam në përgjithësi se mjell ka të mjaftueshëm të prodhuar dhe furnizimi ka qenë ajo sasi që në shqitur këto dy muaj që është ngritë kjo që është posaçërisht muaj në funit, asë logaritë që është për dy muaj që është ka ble, gjithashtu ka sasira të konsiderushme që edhe për 3 muaj tjera të bluhen dhe të furnizohet popullata. Ka mjell të mjaftueshëm, ka grun të mjaftueshëm, nuk ka panik. Grun të mjaftueshëm, thonë mullesët, derisa gjatë tërë ditës interesimi i shtuar ishte edhe për këtë bler mill, natyrisht edhe produktet tjera, por si që tha edhe kolegja Valeta, më së shumti për vaj të gjitha marketet e Kosovës, sot kam pasur kërkesë të shtuar për të bler këtë produkt. Me gjitha të, në një vend fëqin, gjendja është ndryshe me derivate.
Derisa po vazhdon ngritja e çmimeve tek të gjitha produktet bazike, qeveria maqedonase ka marrë 26 masa për të zbutur krizën e shtrejtimit të produkteve ushqimore dhe atyre të derivateve. Produkteve elementare ushqimore u është hequr TVSH-ja, ndërkaq është ulur aksiza edhe TVSH-ja nga 18 në 10%. Një litër naftë në Maqedoninë e Veriut, pas miratimit të këtë vendimi, do të kushtoj 1,22 €. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar një paket për 26 masash për zbutjen e krizës së çmimeve në këtë vend. Kryeministri Dimitar Kovacevski në një konferencë për medie propozoi uljen e akcizës për karburante dhe TVSH-n nga 18 në 10%. Me këtë ulje, 1 litër naftë në Maqedoninë e Veriut do të kushtoj 1,22 €. Në dënesh në dhe sednica, në vlada të usvojifme paket merki za ublazhuvanje në posledit. Nafta në vend të 85.5 denarve do zoglohet për 10.5 denar dhe do tjetë 75 denar. Benzina në vend të 91.5 denarve do zoglohet për 11.5 denar dhe do të kushtoj 80 denar. Kovacevski bëri të ditur se TVSH-ja për produktet ushqimore baz do t'ulet nga 5 në 0%. Këto janë buka, sheqeri, mielli, vaj, qumshti, mishi freskët, orizi dhe vezët. Këto ndryshime do t'hyjnë në fuqi pasi të miratohen edhe nga deputetët në kuvend.